Ekzistenca e atij qyteti është e lidhur ngushtë me galeritë e kromit që ndodhen në faqen e atij mali. Mendjat ato që një nëntokë e pasur të ketë mbi dhe një qytet të zhvilluar dhe të prosperuar, por realiteti është krejt ndryshe. Jemi në Bulqizë, vetëm pak javë para zgjedhjeve të 14 majit. Ashtu si shtatorët e heronjve që lartohen zakonisht në sheshet e qyteteve, pranë qendrës së Bulqizës lartohet një minator. Figura e tij është nisja dhe vijimësia e qytetit verilindor. Monumenti është dëshmitar i premtimeve të majme elektorale ndër vitet e pluralizmit, e po ashtu edhe i varfërisë dhe i atyre që largohen dita ditës. Hek, soni në lësh të largurit, jemi realista, kanë marrë hof o burra të hip në për tragete, në për ashtu, të shi nuk ku i nalë kush, se janë gjithë botën, ju e shifni, ju vishke na. Tërit ka hik të dërë, asë një iskimi këtu. Në pedonalen e kaluar në për filtrat e rilindjes urbane, ka lëvizje, por më të shumëtët i gëzohen të mirave papages. Bisedave të miqve e rezeve të djelit. Pak më tutje, në atë që njihet si lagja e re, djelit i kam betur të ngrohë veç stolat. Ndërtesa të rioshe, mësë shumë të kontributi emigrimit, krisin panoramën e zymë të jashtë pedonales, por nuk munden të zbehin atë. Plot 75 vite nga nisja shfrytëzimit të galerive të kromit, që shënjon dhe fillesat e qytetit, minjera mbetet burimi kryesor i punësimit. Aftësit financiare të atyre që ngrysin ditët në qytetin që flembi pasuri, shëmbullehen të këfuqia blerëse e tyre. A, disa vite me herët ma mirë. Kara fuqia blerëse, po prapë mirë, mirë nuk imi. Në krasi me më herët? Në krasi me më herët kara pak. Jo, me në jetë, nuk blerëse zua punë. Ma ma e ma, ma lirë se sa bërqë. Nuk jetë ti bërqë? Të lutëm. Jo, se nuk kërkojmë. Ja, për të kërku kërkesa. Apo nësime tjera vetëm kështu, ke privati. Minjera është shtetërore, ka në minjera private, një pjesë mledhin në krom, prapë për privat, për lëgorit vetë, mledhin e në ishesin. Sytë, si gjithmonë beten tek politikat shtetërore. Fushata zgjedhore 14 majit e gjenë bashkinë e Bulqizës pa një titularë. Ishkur e bashkjaku Lefterala u shkarkuan nga detyra më 24 mars, vetëm pak ditë pasi u arrestua me urdhër të spak, pas dyshimeve për shpërdirin të detyrës dhe abuzime me një tender publik në vlerë prej gati 2.5 milion euro. Vendi i mbetur bosh nga Lefterala, synohet nga Partia Socialiste të plotësohet nga kandidatja Festime Mjeshtri, ndërsa koalicioni Bashk Fitojmë tenton të ndryshojnë gjyrën bashkisë Bulqizë me kandidatin Dëfrim Fiku. Pas 14 majit, qyteti do të shpresoj edhe njëherë se mandati i fituesit do të zbuz kontrastin mes pasuris në dhe e varfëris mbi të.